Ja 5 arsye përse duhet të konsumoni vezë më shpesh. Vezët janë një nga ushqimet më të shëndetshme për njeriun që kanë pasur një rikthim triumfues pas pretendimeve për rolin e tyre negativ në shëndet. Sipas Brightside, vezët ofrojnë të gjitha aminoacidet që duhet t'i marrë trupi nga ushqimet, madje po aq edhe sa nga mishi. Proteinat që konsumoni nga vezët ju ndihmojnë gjithashtu që të keni një masë muskulare më të mirë. Një mëngjes i pasur me vezë mban nën fre urinë përgjatë gjithë kohës krahasuar me ushqime të tjera me bazë drithi. Vezët janë të pasur me lutein, pigment që është kryesisht i përqendruar te retina e syve. Gjithashtu vezët ofrojnë edhe element të rëndësishëm edhe për mbajtjen e trupit të ngopur. Ekspertët besojnë se përfshirja e vezës në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të rritur performancën e trurit edhe atë të muskujve.